Qytetarë të Tiranës, para një jave ju thash që Erjon Velia nuk ka ndërmend të japë dorëheqje. Dhe këtë Erjon Velia po e provon ditë për ditë. Por Erjon Velia nuk mund të jetë më në karrikën e kryetarit të bashkisë Tiranës, sepse ka abuzuar me pushtetin. Këtë e kemi parë në vendimet që ka marrë duke na shkaluar Këshillin Bashkiak. Velia ka vjedhur paratë publike. Këtë kemi parë në aferat e incineratorëve dhe të kompanisë së famshme 5D. Erjon Velia nuk mund të jetë kryetari i Bashkisë Tiranës sepse është demagogu dhe gënjeshtari më i madh. 24 orë pasi u bë protesta këtu, Erjon Velia u shfaq në kombinat që të mbronte zullumet e veta. Deklaroi se në kombinat ishin ndërtuar pallatet, kur në fakt në kombinat nuk janë ndërtuar pallatet. Deklaroi se ndërtimin e pallateve e kishte penguar LSI-a, kur në fakt blokada në kombinat ju bë grupimi për mbrojtjen e kombinatit. Deklaroi se gjykatësit ishin të korruptuar, kur në fakt gjykatësit përmes provave të shkruara e zeza mbi të bardh pan gënjeshtrat e Erjon Velijajt. Erjon Velijaj tha se në kombinat a i kishtë marë votat. Erjon Velijaj ka përdorë modelin e vetë. Vidh parat publike, me parat publike vidh vota dhe dire dhe deklaro se kam fituar zgjedhjet. Ky është modeli me cilën Erjon Velijaj është bërë kryetar bashkije dhe ky është modeli që kompromenton më shumë Erjon Velijaj. Erjon Velia nuk mund të jetë pra kryetari Bashkisë Tiranës, sepse si jep llogari askujt. E vetë një formë që Erjon Velia ndjek në komunikim me qytetarët është ato videot e pregatitura në studion e ti të shpërndara medjave, ku askush nuk duket t'i bëj një pyetje Erjon Velia dhe ai t'i japi llogari. Në kushtet kur Erjon Velia nuk ka ndërmend t'i japi dorëheqjen, në kushtet kur Erjon Velia është i zhitur, pesë, me Gonigal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vetëm për 200.000 dolar u shpall fajtor. Ndërsa Erjon Velia për aferën e incineratorëve prej miliona dollarësh, aferën e kompanisë 5D prej miliona eurosh, as ka ndërmend t'i japin dorëheqjen. Por e dish na thot, një gabim i vogël. Një gabim i vogël. Përmend sukseset e ti. Jo, mor, jo, nuk na duhen sukseset e tua. Tirana nuk mund ta lidhi përparimin e vet me Erjon Velijaj. Tirana nuk përparon prej Erjon Velijaj. Tirana do përparoj pavarësisht Erjon Velijaj, pavarësisht Edi Ramës. Kështu që në këtë kuptim, Erjon Velijaj duhet të largohet sa më parë, në kushtet kur ai nuk ka ndërmend të largohet, pyetja që shtrohet është, do ketë apo nuk do ketë drejtësi në këtë vend? Do jetë drejtësia me dy standarde? Kur do të veprojë SPAK kundër Erjon Velijaj? Çfarë fakte të tjera do t'i duhen SPAK për ta marrë përveshje Erjon Velia dhe për ta nxjerrë nga syra e tij. Nëse Erjon Velia nuk del për të gjithë këto bëma që ka bërë, për çfarë bëma të tjera do duhet të dilte? Prandaj mënyra dhe rruga e vetme në kushtet kur Erjon Velia nuk ka ndërmend, është i trembur, por nuk ka ndërmend të japi dorëheqjen se s'ka ku shkon, çfarë do bëj. Në kushtet kur SPAK nuk po lëviz, e vetëm ajo që mund të bëjmë ne si qytetarë është të mblidhemi këtu ditë për ditë dhe t'i kujtojmë SPAK-ut se duhet bëj drejtësi dhe Erjon Velia se nuk i takon vendi të jetë aty. Prandaj thirrja ime vetme është të mblidhemi ditë për ditë sëri këtu përpara Erjon Velia derisa bota ta marrë vesh kush është Erjon Velia i vërtetë.